live me kryetaren e Lëvizjes Socialiste për Integrim, zonjën Monika Kryemadhi, për të diskutuar për zhvillimet më të fundit. Zonja Kryemadhi, përshëndetje. Përshëndetje, Nisida. Në fakt, marim shkas nga një status që ju keni hedhur në rjetet sociale lidhur me zhvillimet më të fundit ku ju shkruani. Çudira shqiptare, Sazani digjet, ushtria nuk ka mjete, ndërsa bosët e inceneratorve në kërkim, vetëm në 30 maj morën 600.000 euro dhe krihen. Zonja Kryemadhi, pse ky reagim fillimisht dhe çfarë informacionesh keni ju lidhur me situatën fillimisht? E para Nisida, unë të falenderoj shumë për mundësinë që më jep për të komunikuar nëpërmjet ekranit tuaj me të gjithë qytetarët shqiptar. Çdo ditë dhe më shumë ngjarjet politike në Shqipëri largojnë vëmendjen nga problematikat e qytetarëve shqiptar, të cilat kanë bënë jo vetëm me rritjen e çmimeve të larta, jo vetëm me mundësitë që ngushtohen çdo ditë dhe më shumë për të rinë dhe të reja shqiptar të cilët e gjejnë zgjidhjen duke u larguar nga Shqipëria, por tashmë ka filluar të bëhet edhe banale metodologjia që po përdoret nga qeveria për t'u hedhur i mashtruar njerëzit. Rasti Sazanit është një rast i cili është disata herë që po përsëritet. Kemi rastin e vitit kaluar që Shqipëria u përfshi në zjarre të jashtëzakonshme dhe të paktën duke pasur parasysh duhet kishte një lloj, po themi, iniciative nga qeveria për të mbajtur, për të marrë masa për të përgatitur grupet e emergjencës në mirëmbajtjen ose në shuarjen e zjarreve. Ju besoj mbani mend tërmetin e 26 nëntorit, janë me mbani mend tërmetin e 26 nëntorit që emergjencat shqiptare ishin të papajisura, as me fadroma nuk kishin, as kishin ngelur vetëm me lopata dhe me kazmat e kohës Partisë Punës. Ndërsa ajo që është sot e rëndësishme dhe që bën e vetmja gjë që të bën përshtypje është që e vetmja kontratë, e cila edhe pse është sekuestruar nga prokuroria, qoftin gjeneratori Ilbasanit, i cili është likuiduar, qoftin gjeneratori Fierit, Klodian Zoto është në kërkim, Stella Gugalli është në kërkim, të gjitha numrat e llogarive bankare të inceneratorëve, të gjithë nën kontraktorëve të tyre janë nën hetim, tu vazhdojnë dhe qeveria shqiptare vazhdojnë dhe paguan kontrata. Ne po vazhdojmë po merrim me dosjen e inceneratorëve. Ajo që dua t'ua bëj lajm dhe që ta keni dhe ju të drejtën e saj. Aktualisht, grupi ON vazhdon duke punuar dhe evazioni fiskal, në qovë se para 4 muajve ishte në 25 milion euro, sot evazioni fiskal ka vajtur 100 milion euro. E dishtë të 100 milion euro, këto para që janë futur në xhepat e oligarkëve të inceneratorëve, të qeverisë, të Edi Ramës, të Angjëlla Gacit, të Arbena Metajt, të Damian Gjiknurit, të Erion Veliajt, të gjitha këto para, çfarë kanë shkuar? Këto para janë në xhepat e tyre të cilat përdoren për të manipuluar, për të bërë shpenzime qeverisëse, për të bler vota, për të paguar lobime antishqiptare poshtë e përpjet, dhe e vetmja gjë që dua ta theksoj, dhe që shumë e rëndësishme është që këto para mund të ishin përdorur për emergjencat, për shuarjen e zjarrit, për qytetarët të cilët bëhen 4 shtëpi dhe bëhet sikur janë bërë 400 shtëpi, por ndërkohë që vazhdojnë dhe tjenë në rrugë qytetarët që kanë humbur shtëpinë nga tërmeti. Unë do të shikoja dhe do të ndihesha me të vërtet shumë e lumtur nëse qeveria shqiptare do të bënte ndërprerjen e pagesës së parave ndaj inceneratorëve deri në momentin sa të zbardhet një herë për gjithmonë. Po, zonja Kryemadhi, ju këto fakte që keni, a do të çoni në prokurori? Jeni të gatshëm për të çuar, për të depozituar? Patjetër që i kemi çuar në prokurori dhe do vazhdojmë ta pajisim prokurorinë me fatura të tjera të evazionit fiskal të inceneratorëve. Por ajo që dua të theksoj është, unë do t'ju kujtoja që meqense qeveria shqiptare nuk ndërpren, unë po ja bëj sot publike, kjo është kontrata e inceneratorit Fierit. Dhe këtu është neni 4, ku thot parashiku praktikat e korruptuara, konflikti interesit dhe kontroli procesverbaleve, autoriteti kontraktor mund t'i kërkoj gjykatës të deklaroj të palishme kontratën nëse zbulon se kontraktori ka kryer veprimet të korruptuara. Veprimet e korruptuara përfshin veprimet e përshkruara të nenit 26 të ligjit mbi prokurimin publik. Pra, neni 4 pika 4.1 në këtë për inceneratorin e Fierit, pra ato 600.000 euro që i janë paguar inceneratorit të Fierit në 30 maj mund të ishin shumë mirë për të riparuar helikopterët të cilët nuk ngrihen në mbi Sazan për të shuar zjarrin. Dhe për të kaluar më pas, po ju rikujtoj edhe një herë, meqense e kam e harrojnë dhe e kanë, është përsëri letra e Bashkisë Tiranës ku është kjo tabelë, që është tabela me firmë dhe me vulë nga Bashkia